Familia jonë mundësohet nga fabrika e mobileve Graniti dhe qumshtoria Vita. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Hej, apo do një msafir? Lëshoj e veç pak venin. E ke veç pak qatë gotë? Largo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paket e mjelitërsh. Me safiri që nuk mungon kur. Mirë se po takohemi të dashur miqtë e emisionit Familja Jon. Mirë se ju gjeni në shtëpinë tuaj, siç do të shtunë të diel në orën 17 jam pranë juve. Faleminderit shumë që çdo herë jeni të rregull dhe jeni shikues të cilët na shkruani dhe na dëgjoni dhe na shikoni në portalin tonë, emisionin tonë dhe në kanalin tonë YouTube. E dini që çdo të shtunë kam të ftuar të shumë të cilët flasin për tema dhe sëmundje të ndryshme me të cilët trajtojmë dhe marrim përgjigje për të gjitha pyetjet që ju na shkruani çdo ditë në portalin Familja Jon. Në pjesën e parë të emisionit do të flasim për smundjet e zemrës dhe diagnostikimin e këtyre smundjeve, simptoma që na japin smundjet e zemrës dhe shumë çka tjetër me doktor Artan Ameti, kardiolog. Në pjesën e dytë të emisionit do të flasim për vaksinat e rregullta, kalendarin e rregullt të vaksinave që fillojnë prej ditës së parë të lindjes së foshnjëve deri në moshën 18 vjeçare, si dhe për vaksina tjera të cilat nuk janë në kalendar, por shoqërohen për smundje të ndryshme kronike. Do të flasim së bashku me doktoreshën Edita Goranci Agjiu, zyrtare profesionale për imunizim në OBSH. Në pjesën e tretë, së bashku me gazetarin Shëndrit Lumi, do të flasim për 1 majin, ditën e punëtorve, ku do në botë protestohet e unë po shpresoj që këtë vit në Kosovë të protestohet e mos të festohet 1 maji. Pa tjetër që nuk mungon rubrika jonë e rregullt magjike, të kemi të ftuar një djalë të vogël i cili është futbollist dhe pianist. Do të flasë për pasionet e tij dhe do të njohim më shumë në rubriken e magjikëve. E tani u shkua të ftojmë në studio doktor Artan Ameti, kardiolog me cilin do të flasim për smundjet e zemrës. Të dashur miqtë e emisionit Familja Joni, me këtë studion e paralajmërova që në pjesën e parë të emisionit do ta kemi të ftuar doktor Artan Ameti, me cilën do të flasim për sëmundjet e zemrës dhe diagnostikimin e këtyre sëmundjeve, trajtimin e shumë çka tjetër. Tashmë doktori ka ardhur studio, mirë se erdhët doktor Artan. Mirë se gjeta. Faleminderit shumë që ke gjetë kohë me qenë me neve. Gjithmonë krasti. Para se të dalim tek diagnostikimi, shkaktarët dhe trajtimi i sëmundjeve të zemrës, po e them në shumë sepse ka disa lloje të sëmundjeve që atakojnë zemrën, prej atletave deri te ato me vështirësi të trajtueshme. A të flasim njëherë cilat janë llojet e sëmundjeve të zemrës? Po pra sëmundjet e zemrës, siç e thata, ti janë shumë, janë lideri i sëmundshmërisë dhe vdekshmërisë botërore. Pra më shumë të njerëz kërkojnë ndihmë mjekësore për shkak të sëmundjeve të zemrës, dhe gjithashtu më shumë të njerëz vdesin në botë për shkak të sëmundjeve të zemrës. Dhe sëmundjet e zemrës ndahen në disa grupe. Pra, siç janë sëmundjet iskemike të zemrës, sëmundjet e çrregullimeve të ritmit, sëmundjet kardiomiopatitë dhe sëmundjet e tjera. Për gjitha këto ekzistojnë ekzaminime të përgjithshme dhe ekzaminime specifike se cila janë veç e veç. Për këtë arsye, me fol për sëmundjet e zemrës përgjithësi, do thotë janë sëmundje shumë, kështu që neve pikërisht ndoshta edhe topika e këtij misioni sot do të flasim më shumë për diagnostikimin e tyre. Diagnostikimin, po. Pra, cilat janë ato metoda të cilat më shumë të janë për më shërbehim ne çdo ditë për diagnostiku këto sëmundje të cilat në numër janë shumë. Po, para se dalim te diagnostikimi, duhet me përmend edhe që sëmundjet e zemrës din të jenë të trashëguara, por shpesh janë edhe të shkaktuara nga mënyra jetës që ne bëjmë, apo? Po,
ke plotësisht të drejtë, sidomos smuje të zemrës të cilat lidhin me moshën, në përgjithësi kanë bazë gjenetike, pra nuk janë 100% trashëguro, po kanë bazë gjenetike. Çka do thotë, se një person i cili ka anëtar tjerë të familjes të smurë me smundje të zemrës, gjasa që ai të ketë të smundje të ngjashme janë më të mëdha se sa një person tjetër që nuk i ka ato. Dhe këto ndikojnë sigurisht edhe me fenotipin e njerit, pra qysh jeton ai, pastaj në qoftë se ai person pra e ndjek një rrugë të shëndetshme të jetesës, sigurisht se gjasa e trashëgimit të tyre do të jetë më e vogël krahasë me atë i cili e bën edhe një jetë jo të shëndetshme, siç është aktiviteti fizik, obeziteti, jeta sedentare, pra jeta me pak aktivitet fizik dhe gjithashtu veset siç është ushqimi dhe dohani. Dhe alkoholi që duhet pa tjetër të atërësi? Të në drejtin alkoholi është, ka shumë studime, si shumica e studimeve kanë qitë që është i dëmshëm edhe për zemër, sidomos për çrregullimet e ritmit, sidomos intoksikimit me alkohol, pra pirja asasive të mëdhaja për alkoholi, mirë po nuk hynë faktor të risku, sidomos për smundjet iskemike të zemrës. Për kundrazi ka studime të cilat disa lloje të alkoolit, siç është vera, e kanë treguar në studime të ndryshme që sasi të vogla të verës që nëse konsumohen janë më të mira. Konsumimi moderuar në muajin Ramazanin dhe doktori është tagjërushëm po ashtu. Mirë po prapë nuk janë studime shumë bindëse dhe studimet shpesh janë kontradiktore. Pra është një studim që i jep parësi pastaj studimi tjetër ka treguar gjithashtu se edhe në sasi të vogla alkoholi shkakton smundje malinje të zemrës, kështu që rrit gjasën për smundje malinje të zemrës, kështu që prapë se prapë është një vesi dëmshëm. Unë çdo herë e them që duhet të kenë kujdes të leximi i studimeve, sidomos kush i ka financuar ato studime, sepse dinë që kompani të cilat kanë interes për ta financuar që përmendet mirësit ose të mirat e atij produkti e financojnë dhe ai studim mund të jetë i rrejshëm këtë rast sepse intervistohen njerëz që janë të asaj kategorie dhe prandaj u del i tillë. Kështu që duhet të kemi kujdes të vërtetësia dhe burimet e sakta ku i marrim të gjitha informacionet. Po kthehemi te diagnostikimi i smundjeve të zemrës. Zakonisht ne për çdo shqetësim të vogël të madh është lajmërohemi fillimisht te miku familjar, sepse nuk i njohim simptomat e secilës prej smundjeve që mund të kemi. Dhe çfarë simptoma mund të jenë shqetësuese për neve, një ndryshim në organizmin ton që mund të orientohemi te kardiologu. Po pra, simptomat të cilat zakonisht ankohen një personat të ndryshme dhe kërkojnë ndihmë mjekësore janë të ndryshme, thonë drejtën. Prej një lodhje të thjeshtë, e cila mund të jetë si rezultat i një smundje të rëndësishme të zemrës, siç është një pezmatim i muslit të zemrës së miokarditit, e cila zakonisht fillon me një lodhje më të theksune, e deri te dhimbje të forta të gjoksit, të cilat e detyrojnë pacientit urgjent të kërkojnë ndihmë mjekësore ose një humbje vedijes ose një gjendje të arrestit që thonë na ose vdekje klinike, të cilat kërkohet intervenim urgjent, qoftë në vendin e ngjarjes dhe pastaj trajtimi tyre. Mirë po, ato që janë më të shpeshtat, pra ankesat më të shpeshtat për të cilat vuajnë pacientat me smundje të zemrës janë dhimbja gjoksit dhe frenzonia. Këto janë dy ankesat të cilat më së shumti kur përmenden duhet gjithmonë të përjashtohet smundjet e zemrës. Sepse se ankesat tjera, domethënë mundën më lidhë edhe më shumë smundje tjera, jo që përjashtohen smundjet e zemrës, mirë po ka edhe shumë smundje tjera që shkaktojnë për shembull lodhjen, plokështinë e përgjithshme, kokdhimbje, në ushtimin vesh, marramendjen, humbjen vedijes, gjitha këto do të thonë janë ankesat të cilat mund të jenë edhe për smundjet të zemrës, mirë po mund të kenë edhe shumë shkaktar tjetër. Kurse dhimbja gjoksit dhe frymëzënia, gjithashtu ka edhe shkaktar tjerë që shkakton dhimbje gjoksit dhe frymëzënien, mirë po në mënyrë a priori duhet të përjashtohet smundja e zemrës. Kur po thotë dhimbja e gjoksit, a fokusohet në mes këtu apo sepse shpesh e kemi ndëgjuar në shoqëni, po besoj edhe ata shikuesin na ndjekin kur e kemi ato shtrëngimet e muskulit dhe themi po më dham zemra, nuk dham zemra, po. Realisht smundjet e zemrës shkaktojnë dhimbje, kështu që vjen që po dham zemra. Angina pectoris nuk është asgjë tjetër, është një dhimbje e gjoksit, e cila vjen për shkak të smundjes së zemrës. Pra, dhimbjet e gjoksit për shkak të smundjeve të zemrës ndahen në dhimbje tipike dhe jo tipike të zemrës. Ato që kanë tipike janë ato të cilat nuk lokalizohen në një pikë caktuar. Pra, pacienti nuk e vendos gishtin në kafaz krahror në gjoks, mirë po vendos dorën zakonisht. Dhe ato menjëherë kur vendoset dora, duhet me pas kujdes sepse ajo mund të kenë smundje të zemrës. Dhe gjithashtu, dhimbja e gjoksit ka karakter shtrëngues dhe në fillim është gjithmonë shfaqet në aktivitet fizik. Pra nëse një pacient shka ankon në dhimbje gjoksit e cila zakonisht shfaqet në aktivitet fizik dhe ka një lokalizim jo të qartë me një pikë, por në të lokalizuar në komplet prekordiumit, ka njëherë përhapur, ka kraj majt, ka kraj djathtë, ka qafa apo të dy durt, atë duhet patjetër
zakonisht është pismë i zemrës. Kurse në çështë dhimbje dhe gjoksi që lidhen me frymarrje, pacienti thotë ku po marr frym, po ka një thirrje, kur po kthehen nënën e majt, po më thirr pak kështu, ato zakonisht nuk kanë bashkë fare me zemrën, janë më shumicën e herë janë me muskuj, me lëkurë, me diçka të ngjashme, po jo zemrën. Janë edhe smuje të tjera të cilat janë ka fazën krahërore, siç janë mushkërit, pleura, ezofagu, aorta, të cilat lukthi gjithashtu e projektojnë dhimbjen shpeshherë në epi gastrike, që e cila ka erhin diagnoz diferenciale me infarktin akut të miokardit, gjitha këto duhet të përjashtohen kur një pacient tan ka ndihmë gjoksi. Mm-hmm. Të dalim tash te metodat diagnostikuese, janë të shumta, por si fillestare kur një pacient vjen në gjendje më të mirë, vjen vetë dhe tregon shqetësimet e tij, të cilat sapo i përmende, bëhet nëse s'ka bënë një EKG. Para EKG-s është një informacion që thirret të dhënat e pacientit ose dhënat anamnestike. Është shumë e rëndësishme edhe kjo pjesë. Domethënë është bile pjesa ndoshta më e rëndësishme. Pra, se si merret anamneza e pacientit ose dhënat e pacientit për smundjen dhe për jetën e tij në përgjithësi, kanë shumë rëndësi që neve të na orientojnë drejtim të ekzaminimeve të caktuara. Mm-hmm. Bazë të asaj neve vetëm e orientojmë se cilat ekzaminime janë të nevojshme të bëhen për pacientin, sepse ekzaminimet e pa nevojshme ka rënë të dëmshme dhe humbin diagnozën dhe ekzaminimet e nevojshme janë shumë të rëndësishme që të bëjnë që të fitojmë kohë në realizimin e diagnozës sa më të shpejtë. Çka pyetet kryesisht në anamnezë? Është një pjesë e rëndësishme, por disa pika. Anamneza është një pjesë e rëndësishme të drejtë neve me qenë se jemi edhe mësimdhënës në fakultetin e mjekësisë, pjesën më të madhe të jetës në studenta e kalojmë pikërisht duke shpjeguar anamnezën, sepse gjithmonë konsiderojmë shumë të rëndësishme pra anamneza. Në qoftë se nuk merret anamneza mirë, asnjë ekzaminim realisht nuk ka rëndësi. Anamneza pyetet për gjithçka që ka të bëjë me pacientin, mm-hmm. prej lindjes e deri në momentin kur ka ardhur, mm-hmm. për gjitha shqetësimet, për gjitha ankesat e mundshme të cilat ai ka pas, për gjitha hospitalizimet ose smundje tjera të cilat ai ka pas deri në këtë moment. Mm-hmm. Dhe mbas kësaj ne orientohemi se cila smundje është më e ngjashme ka të bëjë në ankesat të cilat tash i ka pacienti. Mm-hmm. Pas kësaj me ne si kardiolog nuk fillojmë, si thuash, me ekzaminu pastaj pacientin pa shikuar në EKG. Pra EKG-ja është një metodë e thjeshtë, jo invazive, e cila bëhet shumë shpejt, shumë thjesht, mund të realizohet të secili pacient dhe jep shumë të dhëna. Jep dhëna të rëndësishme. Një EKG e mirë, shumicën e herave nuk ka smundje të rëndësishme të zemrës. Pra me EKG ne përjashtojmë smundjet akute të zemrës, me EKG ne përjashtojmë çrregullimet e ritmit ose i diagnostikojmë ritmin. Realisht bile për ritëm është metoda më e mirë, nuk ka metodë më të mirë se sa EKG-ja për me vlerësu ritmin se çfarë çrregullimi i ritmit është pacientit. Shpeshherë pacientët ankohen për çrregullimin e ritmit dhe në momentin kur ne i bëjmë EKG, pastaj shohim se gjithçka është okay, domethënë ai mund të veçojë vetëm një percepcioni tine që ka çrregullim të ritmit ose trona të shpejta ose shpejtëllat zemrës, që në realitet nuk janë. Pas EKG-s e di që nuk shkoni kështu rradha azi tek pacientët sepse varësisht prej gjendjes së pacientit edhe bëhet diagnostikimi apo metoda e diagnozës, por ne po i përmendim disa prej tyre në mënyrë që t'i sqarojmë edhe për shqiptarët, sepse kur i kërkon një mjek një lloj të diagnostikimit të ndonjë smundje, ta din pse ja ka kërkuar ose për çka shërben. Prej EKG-s po kalojmë në EO, është EO e zemrës ajo që kërkohet. Ekokardiografia jo shpesh, po pothuajse nuk ka vizitë kardiologjike pa ekokardiografinë. Ekokardiografia është me standard i art, si thua si kardiologut. Nuk ka smundje të zemrës të cilën mund ta kalojmë pa bërë një ekokardiografi, sepse ekokardiografia është një metodë edhe thjesht në aspektin teknik, në aspektin interpretimi nuk është e thjesht, është një metodë shumë e avancuar dhe gjithashtu është e padëmshme. Pra shfrytëzohet me ultratinguj, të cilat janë harmless, janë padëmshme për pacientin dhe mund të bëjmë çdo ditë ekokardiografi dhe ajo nuk rezaton. Bëhet me sondë normale të abdomenit? Me sondë normale, po. Jo, me sondë kardiake. A kardiake? Është sondë veçantë kardiake. Okay. Dhe me anë të kësaj ne marrim shumë dhëna. Pra marrim dhënën për mallësinë e zemrës, mm-hmm. për funksionin e zemrës, për funksionin e valvulave të zemrës, për përshtjellsin e zemrës. Gjithashtu në çdo smundje e zemrës e cila ka qenë një kohë më e gjatë, ajo lën çrregullime të morfologjisë dhe funksionalizimit të zemrës, të cilat gjitha vrejnë me ekokardiografi. Mm-hmm. Pra një eko e zemrës, një eko normale e zemrës nuk ka smundje të zemrës. Mm-hmm. Përveç rregullimeve të ritmit, të cilët kanjëherë mundën do të shfaqen edhe tek pacientat të cilët kanë eko normale. Mm-hmm. Por edhe shpeshherë pacientët pyesin për eko të zemrës edhe për damar të zemrës rrethirë koronare. Mm-hmm. Realisht nuk vrejnë ngushticat e damarëve të zemrës, po vrejnë pasojat e tyre. Pra një pacient i cili ka pasur infarkt dhe është
krye trajtimit të tij. Atëherë ekokardiografia është metoda më saktë me vlerësu sa është ka qenë dëmshëm infarkti në atë rast dhe sa është marrë zemra, sa ka zemra ka marrë veten, domethënë dhe kemi funksionale mbas të ekokardiografisë. Po, përveç kësaj na është një tjetër metodë diagnostikuese, është edhe Holter EKG, të cilën praktikohet tek shumë pacientë që kanë të lashe pak më ndhaja, po. Merite. Merite. Pra, aja që e përmenda në fillim është EKG-a. EKG-a është një metodë e cila e vlerëson më shumë të ritmin, po edhe probleme tjera, mirë po e vlerëson ritmin në momentet të caktura, në atë milisekundë, aty për aty, pra aty që atë gjithë shërgullimi ritmit të regjistrohet në EKG. Mirë po, çka të bëjmë ata pacientë të cilat kanë shërgullimet ritmit, po nuk kanë shërgullimet të ritmit afat gjatë, kanë shërgullimet të shkurt të ritmit, me sekonda, me milisekonda, me orë ndoshta, por gjatë asaj kohë nuk mundën të me realizoni EKG, sepse EKG-a është larg peshë të vendit ku ata jetojnë. Për këtë arsye ekzistojnë edhe metoda të tjera, që është Holter EKG, që është 24, 48, 72 orë, ka edhe deni një javë. Pastaj ekzistojnë edhe të tjera loop recorder që thirrë që vendoset në lëkurë, janë pak më invazive në kursor kjo, dhe ajo vendoset më gjithkohon. Gjatë kësaj çka vlerësojmë këta? Kjo realisht është EKG, sikur çdo EKG tjetër, vetëm që është e vlerëson ritmin gjatë gjithkohës sa është monitoruar. Dhe mbrenda kësaj kohe ne mund të vrejmë shumë çrregullime të ritmit, të cilat nuk i kena diktuar në EKG-n që e kemi pas aty për aty. Pra çrregullimi i ritmit në fund të fibrilacionit atrial paroksistik, i cili është një ndër shkaktarët kryesor të sulmit në kokë. Pra shumica pacientëve të cilët psojnë insult cerebrovaskular, pra sulm kokë, janë për shkak të çrregullimit të ritmit dhe këto çrregullime të ritmit nëse nuk janë ata afatgjate, po janë vetëm paroksistike, pra për momentin, ato mund të vlerësojmë me një Holter, të merren terapia adekuate dhe ta pështojmë pacientin për një smundje shumë të rëndë, që është që të rësulmi. Ose, ata pacientet të cilat kanë sinkopa ose humbje momentale të vedijes. Te këta pacientet, ka njëherë EKG-a normale, nuk flet për asnjë çrregullim, mirë po, kur e bëjmë një EKG me të zgjatën, si që është Holteri, ne vrejmë që ka pauza me të gjata. Në qoftë se këto pauza janë signifikante në kardiopauzat, atëherë ekziston trajtimi, ekziston pacemaker, një metodë trajtimi të tyre që realisht është jetë shpëtuese në këtë rast për pacientin. A është intervenim i vështirë? Pacemaker është një intervenim invaziv që bëhet patjetër në kushte hospitalore, që ka një rrezikshmëri, por është metoda më mirë e trajtimit të pauzë, kardiopauzave dhe bradikardive për tranat e rralla të zemrës dhe me të pacienti jeton pa problem sa ta ka hymën që thonë, por nuk është që mund me shaktu, dhe më thonë, invaliditet për pacient. A jetë të normal, si kërë sukur një pacient tjetër pa pacemaker. Po, me që e përmendit që është 24 orësh, 28 dhe 72, kjo vendoset në basë të gjendjes të pacientet, apo fillimisht kërkohet 24 orë dhe pastaj nga gjendje që keni si pas qyrim të 24 orëshit, kërkohet edhe tutja, apo jo? Këthejmë prapë të anamneza, prapë shka rëndësi shumë anamneza. Në qofë se pacienti ka ankesa çdo ditë, atër gjasa që neve të vlerësojmë shumë mirë mëndan 24 orëve, është shumë e lehtë. Në qofë se ankesat e pacientit janë të ralla, atër është fatë, si tuash që neve të gjejmë ato shërgullime të ritmin në mëndan 24 orëve. Për këtë arsye, në qofë se mëndan 24 orëve, ne nuk kemi gjithë asnjë çrregullim të ritmit e pacienti ka ankesa, pastaj duhet që të gjejmë metoda të tjera që të marrim këtë çrregullim të ritmit ta monitorojmë pak më gjatë. Okej, okay, një metodë tjetër është ergometria ose stres testi, që dhe po ashtu kërkohet tek shumë pacientë. Çfarë na tregon kjo? Kjo është një metodë për smundje të veçanta, të drejtë, nuk është një rutinë që bëhet të çdo pacient, mund të bëhet në kuadër të check-up-it kardiologjik, shpeshherë ka kompani të ndryshme të fabrika të ndryshme situar të cilët dojnë me bërë një kontrol të rregull të pacienta, ose sidomos ata pacientat të cilët kanë efort gjatë jetës e tyre, si që në sportistat, ose të tjere që meren me aktivitet fizik. Ergometria është një metod e cila e vlerëson zemrën në aktivitet, në ngarkesë, në efort. Pra, qëllimi i ergometrisë është që pacientit të futët në një biciklet ose treadmill, që janë dy metodat të cilat janë mëshirë, ose në formë biciklete ose në formë lati shëritit, të ngarkohet fizikisht, duke u ngarku fizikisht ati i rritet tensioni, i rritet tranet e zemrës, dhe në këtë rast, duke rritur tensioni dhe tranet e zemrës, ne e vlerësojmë në qofë se një pacient gjatë jetës e ti ka këto
aktivitete, si do të reagon zemra. Ka të shëgullime të ritmit apo ndryshime tjera, të cila flasin zakonisht për smundjet isemike të zemrës, zakonisht për smundjet e damarve të zemrës për arterie koronare. Në qoftë se ergometria është keq, atëherë na gjasa që ai pacient të ketë probleme me arterie koronare të mëdha, dhe për këtë arsye bëhen ekzaminime sakta, siç është koronografia. Tash dikush mund të vetë pse s'bëhet koronografia dhe s'së pacient, sepse është metodë invazive dhe ka komplikime, dhe nëse nuk e shohim të nevojshme, nuk mund të futim në pacient me rreziku jetën i pacientit që nuk ka nevojë për të. Por këtë arsye ergometria është një metodë që është nuk është 100% sakt, mirë po saksia saj, domethënë rritet duke pas parasysh edhe faktorë tjerë siç është domethënë anamneza, kur ne shohim faktorë të rrezikut ose ankizet e pacientit dhe ndryshimet të cilat ai ka pas gjatë ergometrisë, pastaj kemi një besueshmëri që ai pacient domethënë bazë të rezultate finale të kërkohet ose jo ekzaminimet invazive. Them drejtën, ekziston një numër i pacientëve, përqindja nuk është e vogël, diku 20-30% pacientëve të cilët kanë ergometri negative, pra normale, kanë probleme me arterie koronare, dhe gjithashtu paraafërsisht përqindje njëjtë ata të cilët kanë ergometri pozitive ose keq, prapse prap kur të bëhet koronografia del normale. Për këtë metodave që i përmende, janë të leta dhe shumë të qeshta dhe mund të realizohen pa ndonjë komplikim tek pacientët. Realisht, edhe ambulantor që i thojmë neve, pa nevojë për kushte hospitalore për to. Përveç koronografisë, e cila... Tash të ipto, këto që i përmende, mund të ishin ambulantor, kurse koronografia dhe elektrofiziologia janë pa tjetër në kushte hospitalore. Sepse ato kanë edhe komplikime të mëshme. Është metoda invazive, kur bëhet shpimi, bëhet kalimi me disa mjete, si që është kateteri, telat intrakoronare e tjere, të cilat futën deri direkt në zemër, kështu që atë pacientit duhet të qenë monitorun, dhe duhet pa tjetër në kushte hospitalore. Në këto raste, të gjithë pacientet të cilet nështrohen këtyre metodave diagnostikuse, a duhet kënë parasysh, para prakisht diçka, si që ka intervenime, për shambull, që nuk duhet të ushqehen ose që nuk duhet të lodhen para prakisht ose apo mund të vinë në çfarëdo gjendje që janë. Realisht për metodat jo invazive që i përmenda, pra këto nuk kanë konferencie përveç ergometrisë. Ergometria ekzistojnë disa ilaçe, të cilat jepen të në aspektin kardiologjik, si ne i thojmë atë në para prakisht. Jo, në çfarë ata kanë qenë me ato ilaçe duhet të ndërprejmë, siç janë beta bllokatorët ose kalcium bllokatorët, sepse ata zvogëlojnë traumat e zemrës, e ne qëllimin e kemi me rritje traumat e zemrës në aktivitet fizik, dhe për këtë arsye ata duhet të ndërprejnë 2 ditë para ekzaminimit. Kurse për ushqim sigurisht nuk ka rëndësi. Kurse të metodat invazive, sidomos ato që janë elektive, pra të planifikuara për realizu, ushqimi është i ndaluar para se me realizu, sepse me qenë se janë metoda invazive, mundësia komplikime është e mëdha, ku të janë kombinohet komplikime, nëse lukthi është i mbushur me ushqim, pastaj mund të ndodhë vjellja, aspirimin, kalimin e rrugës respiratore, probleme të mëdha të cilat prej një problemi të vogël bëhet një problem shumë i madh për shkak një pa kujdesi. Kurse kur është urgjencë, kur është urgjente nuk bëhet fjalë. Po, kur është urgjencë shkon ajo që ajo ma mirë që ajo mund shpeshe do të bëhe. Po, sepse për ndryshe kur jemi me termen të mjeku, duhet kemi parasysh disa prej detajeve me bashkëpunu me mjekun, letë për mjekun, letë për pacientin, se cila metodo, se cila vizit mund tjetë dhe me përshtachme pastaj. Për koronografi të më thonë bëhen vizitat e shumë, ta desat vendoset, me një informacion për pacientin, pra pacientin përgatitet edhe psikikisht edhe me analiza, se duhet me bëhen edhe analizat tjera, pra sepse ipet kontrasti është i dëmshëm për disa organe, sidomos për veshka, kështu që duhet të, është një përgatitje bajegje madhe. Por që duhet, përveç përgatitje, duhet edhe të monitorohet, sepse kontrasti din shpesh të krijojë edhe alergji të ndryshme, që është pasaj tim tjetër. Për këtë arsye është hospitalizimi pa tjetër. Shumica atyre metodave, sidomos koronografia, pra pa intervenim, është koronografi që komplikimet janë shumë të tralla, shumë të vogla, shumica pacientëve nuk kanë komplikime, kryhet pa problem, kryhet mbrana ditës, pacientat mbrana ditës lirohen në shtëpi ata që dalin normal. Kështu që komplikimet gjitha mund të mëqenë, po në përgjithësi është një metodë shumë e mirë, se është metoda më sakt për mi ditë si janë arteriet koronare. Po, unë shumë shpesh e tham në mision që kontrolla dhe analizat rutinore janë të mirë të ardhura për këdo dhe nëse nuk kemi probleme. Në rast se unë vi si pacient pas një shqetësim te kardiologu, te ju në këtë rast, që kam kërkohet si një kontrol ose vizit e regull që ndoshta kur si dhjet mund të
të kemi ndonjë smundje të fshehur të zemrës? Realisht, thotë, kontrollat rutinore në shtetet e perëndimit bëhen vazhdimisht, domethënë, bën analizat e gjakut çdo 6 muaj, pastaj kontrollat e rregullta, domethënë çdo vit ose çdo 2 vit, varësisht prej faktorëve të rrezikut të cilët pacienti veç i ka, të cilët merren pra me anamneza dhe me analiza të cilat i kemi bërë. Sigurisht është një pacient të cili vjen te kardiologu duhet patjetër që të kërkohen analizat rutinore. Pra me analiza rutinore, anamnezë EKG, ekokardiografi, bëhet shumica e ekzaminimeve të cilat duhet t'i ketë secili njeri. Pastaj nëse ka faktor riskuaj, duhet të bëhet patjetër edhe ergometrin dhe me këta përvendon ajo që thirret check-up kardiologjik ose kontrolla kardiologjike. Bazë këtyre neve, domethënë kemi një përqindje të madhe të besueshmërisë që ky pacient nuk ka smundje kardiovaskulare ose e ka e gjejmë smundjen që është për të cilën duhet më trajtu. Ose pastaj dyshojmë saksisht në smundjet caktuar për të cilat ekzistojnë ekzaminime specifike, të cilat dhe përmendëm më herët. Ndërkohë e përmendë që mënyra jetesës, e përmendë faktin që gjenetika mund të ndikojë, por shpesh ka raste që mund të ndihemi keq nga një situatë e shkaktuar në momentet ose ditët e fundit, sepse ka shqetësime, ka stresë, ankthe të ndryshme të cilat shoqërojnë dhe mund të krijojnë atë frymëdhënien, atë dhimbjen e gjoksit e këto. Në rastet të tila, a trajtohet ai pacient për diçka dhe pse nashta nuk mundet me pas ndoj smundje zemrës, por çdo herë është orientimi te kardiologu? Në thonë dhe është një numër i madh i pacientave të cilët vinë për shqetësime të tila. Psikosomatike, ta themi. Për shqetësime të tila dhe neve gjithmonë do thotë e përjashtojmë smundjen organike. Në qovë se pacienti i cili ka shqetësime të tila, i bëjmë këtë check-upin kardiologjik dhe gjithçka është okay, pa të njëherë fillimisht shumica pajtohen vetë që nuk ka nevojë muan ku më tepër, sepse nuk është shqetësues as pak, sepse gjithçka është në rregull sa i përket zemrës, dhe në qoftë se eventualisht vazhdojnë shqetësimet, atë duhet të konsultohet psikologu, psikiatri eventualisht, jo kardiologu më. Kardiologu e ka punën e vetë për mi përjashtu smundjet organike të zemrës. Pra në qoftë se ka ai me të vërtetë ka probleme me zemrën. Në qoftë se vërtetohet që ai nuk ka probleme me zemrën, pastaj fillimisht shumica pajtohen me ata dhe nuk kanë shqetësime të tjera sepse edhe vetë bindën që s'është nuk janë të smurë prej zemrës. Për këtë arsye është shumë e domosdoshme përjashtimi nga ana e kardiologut dhe në qoftë se shqetësimet vazhdojnë, atëherë duhet të konsultohet domethënë mjekët specifik. Po. Jo të gjitha smundjet e zemrës kanë vështirësinë e trajtim dhe jo të gjitha duhet të kenë trajtime më invazive, por ka smundjet e zemrës të cilat trajtohen edhe me terapi në kronike të themi të njëjtën dhe janë më të menaxhueshme. Në raste të tilla pacientët sa herë duhet ta vizitojnë brenda vitit kardiologun e tyre? Shumë mirë, realisht unë shumë herë i thon pacientat se shumica absolute e smundjeve zemrës janë smundje të trajtueshme. Kjo është lajmi i mirë. Lajmi i keq është se ka shumë smundje dhe smundjet janë kronike, janë vdekje, vdekje, shumica smundjeve të zemrës. Mirë, po lajmi shumë i mirë ose më shumë ti trajtim ka për sidomos për smundjet e zemrës. Pra na e dim se ka shumë smundje në organizëm të cilat nuk kanë ilaç, nuk kanë trajtim ose kanë trajtim të kufizuar, si themi. Për këtë arsye do thot trajtimi është afatgjat. Hipertensioni është një nga smundjet të cilat kërkon më shumë trajtim dhe ka shumë ilaçe. Shumica nuk ka realisht nuk ka arsye pse dikush ta ketë tensionin lart. Atë shumë ilaçe ka për hipertension, sa që është situar gjuna që një pacient të pësoj për shkak të hipertensionit, sepse di si tensioni pa trajtune për shkak të në problemet më dhaja, që me zemrë, me veshka, me sy, me tru, etjera, etjera, dhe për këtë arsye është e pa logjikshme që një person me një smundje komplet të trajtushme, mos të trajtohet. Ose edhe smundje tjera, pra të cilat i përmendëm gjatë këti emisioni, kërkoj një trajtim individual. Pra nuk trajtohet realisht smundja, po trajtohet pacienti. Një pacient i cili është në gjendje stabile, vizitat e kardiologut domethënë bëhen çdo 3 muaj, çdo 4 muaj. Në qoftë se një pacient ka probleme dhe ka shqetësime, atë vizitat domethënë i bëhen individualisht varësisht pe problemet të cilat ai ka. Në qoftë se ka probleme domethënë me përmenda hipertensioni, ku stabilizohet tensioni, pastaj duhet vizita më shpeshta deri se ta gjejmë ilaçin adekuat që është i përshtatshëm për të. Ose ka probleme me shullimin e ritmit, ose probleme me dispne ose vështirësinë frymore, të gjitha këta të cilët nuk janë, domethënë, nuk ka arritur terapia optimale, duhet të vizitohen më shpesh derisa
të jenë atë gjendje stabile, pastaj kontrolla domethënë janë më të rralla. Më të rralla. Pyetja e fundit, doktor, persona të cilat kanë çfarë do lloj të sëmundjeve të zemrës, a rrezikohen nëse vizitojnë shpesh vende siç është sauna ose banja ose të ngrohta, të cilat mund të kenë ndikim negativ? Ka një pyetje shumë e shpeshtë kjo në portalin tonë. Po sigurisht, nëse pacienti është me sëmundje të zemrës që neve i thojmë kardiomiopati dilatative ose zemra e madhe, zemra gjinore, gjitha këto realisht janë të ndaluar sepse ata shkaktojnë hipotensionin dhe mundën me mbet aty me shkaktuar vdekje të papritura. Pra ekzistojnë smujtë të caktuara të cilat janë të ndaluara. Të smujtë të tjera të cilat janë në gjendje stabile me medikamente sigurisht mundën të bëjnë gjithë nga këto. Doktor Ata, faleminderit shumë për këto këshilla dhe informacione. Ishte gnaci. Gnacia ishte jona. Kemi qenë së bashku në studio me doktor Artan Ameti, kardiolog, me cilin kemi folur për metodat e diagnostikimit të smundjeve të zemrës, që patkesish janë smundje të shumta, por që me pak kujdes tonin dhe me bashkëpunim të lartë me pacientin dhe mjekun, mund t'i parandalojmë dhe mund t'i menaxhojmë lehtë pa devijuar situata dhe pa shkaktuar smundje me tronda të zemrës. Ne po vazhdojmë me rubrikat tona tjera. Dhe miqtë e emisionit Familia Jonë, jemi këtu bashkë në pjesën e dytë të emisionit, pas bisedës që kemi pas në pjesën e parë me doktor Artan Ametin, me cilin kemi folur për smundjet e zemrës dhe diagnostikimin e tyre. E paralajmërova në fillim të emisionit që do të flasim edhe për rëndësinë e vaksinimit që nga dita e parë e lindjes dhe të gjitha vaksinat tjera që na shoqërojnë gjatë jetës tonë, së bashku me doktoreshën Edita Goranci Agjiu, zyrtare profesionale për imunizim në OBSH. Doktoresh, faleminderit shumë që ke ardhur. Faleminderit edhe nga ju për kohën që a keni kushtuar vaksinimit. Është kënaqësimi ju pa në studio. E dim që nga data 24 deri me datën 30 është shënuar java e imunizimit dhe rëndësia e kësaj jave me aktivitete të ndryshme. I kisha dashur me ndal pak fillimisht aktivitetet që kanë shënuar këtë vit dhe pastaj do të flasim edhe për rëndësinë e vaksinës që nga dita e parë e lindjes. Po, pa tjetër. Java imunizimit shënohet çdo vjet në fund të prillit me qëllim që të festohet e gjithë ajo që bëhet për imunizim të fëmijëve tonë, që me qëllim të i zhdukim të gjitha smundjet vaksin preventabile, që të mos kemi asnjë vdekje ka smundjet vaksin preventabile. Përveç festës të cilën e bëjmë, i ngërthejmë disa aktivitete për vetëdijesimin e popullatës dhe prindërve që t'i vaksinojnë fëmijët e tyre, që mos mbetet asnjë fëmijë pa u vaksinuar. Edhe në Kosovë kemi ndërmarrë disa aktivitete, kemi vizita në teren, është shënuar sot java imunizimit në Institutin Kombëtar Shëndetit Publik, kanë qenë të gjithë përfaqësuesit e institucioneve shtetërore, kujdesit parsor, duke ju falendëruar të gjithëve për bashkëpunimin edhe punën që e kanë bërë deri tanishme për mbulueshmëri të lartë të vaksinimit të fëmijëve tonë në Kosovë, të vaksinës kundër Covid edhe vaksinave të tjera, sikurse të gripit edhe të hepatitit B. Po. Kur jemi te ngritja e vendimit, është mirë që kjo të bëhet në suaza vjetore, jo vetëm një herë kur shënohet java e imunizimit, por vazhdimisht. Si emision jemi munduar çdo herë të flasim edhe t'i dhëmë vëmendje të veçantë vaksinimit dhe jo vetëm vaksinës së COVID-19, por edhe të gjitha llojeve të tjera të vaksinës. Por ne po ndalemi, po shkojmë kronologjikisht doktoresha Edita, sepse prej ditës parë kur lind fëmia, është vaksina e parë, doza e parë e vaksinës që merr. Ati na tregon për secilin, për çka është, për çka mirret ajo vaksinë? Po, pa tjetër. Fillimisht po flas pak për vaksinën, që ka është vaksina. Okay. E qenë se shumë prindë edhe nuk e dinë edhe ka edhe prej atyre prindëve të cilët dyshojnë në vaksinë, ka shumë lajme të rreshme edhe shumë anti-vax kampanjë, edhe pse në Kosovë nuk ka ndikuar edhe shumë, mirë po tani po shifen ato gjurmët e para të kundështimit të prindve për vaksinën kundër fruthit, rubelës edhe parotitit e memorit. Vaksina është një preparat imunobiologjik në të cilën ka grimca të shkaktarëve të smundjes. Domethënë shkaktarët të smundjes janë virus, bakteriet, rikecjet, parazitë, shumë shkaktarë që ne ballafaqohemi çdo ditë me to. Edhe në përditshmëri ne kemi kontakt me këta shkaktarë. Mirë po, në kalendarin e rregullt vaksinave na fëmiu i japim vaksina të cilët janë të gjitha smundjet që janë mbrojnë kalendarit të rregullt vaksinat janë 10 që mbrojnë nga smundjet ose të cilat janë vdekje pruse ose lajm pasoja. Domethënë janë të njerësie shumë të madhe.
është shumë e rëndësi që fëmiu t'i kompletoj të gjitha vaksinat e kalendarit rregull që ta ketë një jetë të shëndetshme, një jetë të gjallë dhe të shëndetshme. Prandaj për prindë është mirë me e di që vaksina nuk është e dëmshme, është e sigurt, kontrollohet, përpunohet, sa kontrola i kalon për me orë deri në përdorim. Prandaj ne jemi vaksinuar vetë në kohë tona, tani vaksinojnë fëmijët e tonë, gjithashtu dhe patëm përvojë dhe me vaksinën kundër Covidit që kemi shpëtu me qindra e mira jeta në Kosovë, duke ju falenderu vaksinimet edhe në botë. Pa tjetër me miliona jetë janë shpëtu, duke ju falenderu vaksinës kundër Covid. Tash po kthehemi te kalendari i rregullt. Në Kosovë janë 10 vaksinat cilat i japin fëmijëve nga dita e parë e lindjes deri në moshën 18 vjeçore. Domethënë në momentin kur lind fëmiu, 24 orët e para, pa tjetër duhet me marr vaksinën kundër hepatitit B, që ta parandaloj një bartje e virusit tek fëmiu, edhe gjithashtu i pet edhe vaksina kundër tuberkulozit. Vaksina PCG-s. Po. Në ditët e para. Ditën e parë pas lindjes. Ditën e parë pas lindjes, fëmijët që lindin në lindore. Po. Ata që lindin në vende tjera shkojnë ata që lindin privat, ata patjetër duhet të shkojnë në qendrat e mjekësisë familjare. Qendrat e mjekësisë familjare më të afërt që ti marrin vaksinat, të cilat duhet janë të kalendarit patjetër të obliguara në kalendarin e rregullt. Vaksin tjetër me radh. Po. Janë vaksina kundër hepatitit B, hemofilus influenzae B, difterisë, tetanosit, pertusisit. Është doza e dytë që e merr fëmia. Për hepatitit B dozën e dytë, derisa dozat e tjera. Po. PCG-ja kundër tuberkulozit me merret vetëm një herë në jetë. Okay. Derisa vaksinat të tjera pastaj vazhdojnë muajin 2, 3 dhe 4, ti merr të njëjtat vaksina, mirë po janë doza të ndryshme. Hepatiti B, hemofilus influenzae B, difterisë, tetanos, pertusis, polimi i lehtë. Këto janë komplet i vaksinat që i merë fëmiu mujnë e 2, 3, 34. Të gjitha këto që të vaksinat që i përmenda, të gjitha janë smundje të cilat lënë pasoja, apo fëmiu mund të vdes ka këto smundje. Nëse nuk vaksinohet, dhe është një përgjegjësi që prindrit duhet, përgjegjësia e tij është që ta vaksinoj fëmijën dhe nuk ka të drejt as një prind që të vendos të kundërtën, derisa shkenca e thotë një gjë të tillë. Dhe duhet... Po, edhe pse, po, kalendari i rregullt i vaksinimit është i obliguar me ligj në Kosovë. Po. Edhe pse i lejohet prindit me vendos për fëmijën e vet ta me vaksinoj ajo, unë e tham që edhe prindi s'ka të drejtë me privu fëmijën e vet prej jetës shëndetshme. Një jetë të shëndetshme. Domethënë ai fëmijë kur rritet mundet me akuzu prindin e vet nëse e fiton ndonjërin prej këtyre smundjeve dhe mbetet me pasoja. Dhe mos flasim që edhe shumë shtete nuk pranojnë vizitorë, të cilët nuk i kanë një listë të llojeve të ndryshme të vaksinave, po ajo është tim tjetër pastaj sepse e kanë të daluar. Kosovës, të cilët u thonë në shtete të tjera i kërkojnë kalendarin e rregullt ose jetojnë të jetojnë, ose të studionin, atëre vinë në institutin kombëtar dhe i marrin listën e vaksinave, të cilat janë smundjet endemike në atë shtet, edhe ato vaksinat se duhet të marr patjetër. Po. Doktoresh, para se të vazhdojmë të flasim edhe për pjesën tjetër të kalendarit të vaksinave, isha ndalë të këto vaksinat që i përmendet prej mujit parë deri në mujin e katërt, është një sfidë për prindrit, sepse tendenca me i mundu disa ditë është gjithmonë e shprehun, edhe është edhe ajo dilema, a është më mirë me i mundu se ka pas reagim të mirë, a është më mirë mos me i mundu, hajtë ta zbërthejm pak si duhet, pse duhet të mundoj, pse duhet të kenë temperatura, është shenjë e mirë. Po, pa tjetër, shumë pytje me vend, shumë në adhe në teren e shohim, shumë prind që thonë, po më dhimbet fëmiu me qpu në dorë, ose ato simptomet pas marrjes së vaksinës, normalisht, pas kontaktit me një shkaktar smundjes, organizmi reagon, edhe pas vaksinës reagon. Do me pasi që të inokulohet vaksina në organizmi e njërit, organizmi duhet të aktivizohet që ta kryoj imunitetin ndaj ati shkaktarit. Edhe në atë moment krijon ata ushtar të mbrojtës ndaj asaj smundje. Na i quajmë antitrupa, të cilët për me u prodhu ato antitrupa, organizmi reagon. Ose me temperaturë të lehtë, temperaturë pak më të lartë, dhimbje trupit, dhimbje muskujve, mundem. Fëmiu është më i shqetësuar ato ditë, mirë po nëna ose prindi duhet me qenë rahat që e ka vaksinu fëmiun edhe fëmiu e ka përfitu një imunitet ndaj atyre smundjeve. Është normale, dhe me thonë ato simptoma. Qëfar duhet bëjnë, prindrit, me siguri shumica e din, po pse jo t'i theksojmë?
Po, pa tjetër. Nëse fëmiu i përbalon këto simptome të leta, nuk ka nevoj me jap asnjë medikament. Mirë, po nëse fëmiu ka temperatur pak më të lartë dhe nana shqetësohet, atër ka mundësi me i dhanë një analgjetik, antipiretik, paracetamol, zakonisht preferohet e fëmijët e vegjel, edhe në konsultë edhe me mjekun familjar. Deri në sa zakonisht shqetësimet 24 orë dhe 48 orë zgjase. Po, po për rastet që mbetet shenja ose që është pak më ajtur ose që skuqet më shumë, po, zgjat ditë më shumë, a është për të shqetësuar kjo? Po, te vaksina e BCG-s kundër tuberkulozit që ti ka më herët mbetet një cikatriks në cep të krahut kur e merr fëmiu dhe ajo është tregon që vaksina është në mënyrë adekuate. Derisa vaksinat e tjera në vendin e aplikimit mund të jetë një edem e vogël, një skuqje, një nxemje e krahut, edhe preferohet nana me vendos liçka të lakta të ftohta edhe menaxhohet shumë lehtë. Po, mirë, po vazhdojmë te pjesa tjetër e kalendarit të vaksinave. Pas muajit 4, pas ajo një pauzë, po, që fëmijët nuk marrin vaksin deri në klasë të para, po? Jo, derisa fëmiu i mbush një vjet. Një vjet, po. E harrova një vjet. Ka kalu kodën të rresh. Vërtet. Është nana në momentin kur e ha fëmijët vaksinat e muajit të 4, atëherë është rahat për disa muaj deri në moshën një vjeçare. Kur i mbush fëmiu një vjet, i merë edhe disa vaksinat të reja, është vaksina e memorit e shumë folur edhe e diskutuar shumë edhe në populatën tonë, po edhe në bot, me qenë se nanat kanë dyshu edhe është, ka qenë një hulumtim që është postu një hulumtim jo i bazuar në shkencë, ka pas informata shumë të rejshme për vaksinën e memorit edhe po ndalëna pak këtu, pa? Me qenë se pasi që është publiku, ka qenë interes personal edhe ati grupit të hulumtuzve për me postu që atë hulumtim, edhe pse është dëshmu që ka qenë i rajshëm. Edhe pastaj, shumë nona kanë besu në atë hulumtim, edhe shumë grupe të cilat janë kundër vaksinimit, ata kanë intereset të veçanta për me luftu vaksinimin, me dëmtu imunizimin, po procedurat e vaksinimit. Prandaj, e memori është sikur se dhe vaksinat e tjera. Mirë, po fëmiu e merë vaksinën kur i mbush një vjet. Pa. Edhe në atë kohë nana pret fëmiu me fol, me kontaktu me rrethin, edhe te e kanë lidhe memorin që shkakton autizëm, te fëmijët me autizëm fëmiu fol ma vonë, është pak më i tërheku, me dhe ato simptome te këta fëmijë janë paraqitur në atë kohë dhe nona te kanë lidhë. Me atë hulumtimin shkencor, mirë po, ka hulumtime të shumta, që është dëshmu që nuk ka qenë i vërtetë ai hulumtim edhe nuk qëndron asnjë lidhshmëri e vaksinës e memor me autizëm edhe me sëmundje të tjera. Fëmiu këtë vaksin e merë dy herën në jetë, në moshën i vjeqarë edhe në klasën e parë. Është vaksina kundër fruthit, rubelës edhe parotitit. Fruthi është mundet fëmiu, në Kosovë kemi pas epidemin e fruthit, kemi pas dy vdekje, do me thonë një fëmi, dy fëmi munden me vdekën nga fruthi, nga pasojat e fruthit. Rubela është një smundje e cila shkakton pasoja të fryti gjatë shtatzanis të kënona, pra nda i apën shumë rëndësi në aplikimin e kësaj vaksine, gjithashtu edhe parotiti është një smundje e led virale, po mund të leje edhe pasoja. Kjo është njëna prej vaksinave në kalendarin të cilën e përmende, dhe më thonë që miret në dy doza. Qka për prindrit që për arsye të ndryshme, sepse e dim që kur fëmija nuk është në gjendjen e mirë të shëndetësore, nësë është i ftohë pak, ose ka ndonjë simptom të ftohjes ose gripit, e shtym pak terminin e vaksinës, sepse nuk preferohet me e marë vaksinën në ato periuda. Dhe kur shtyhen terminet, a ka na e shqetësim që duhet të marrë shumë seriozisht kjo për shembull me 2 javë, 1 muaj? Në momentin që fëmiu është mirë me e marrë vaksinën. Sa më pak me evonu, është aq më mirë. Po asnjëherë nuk është e dëmshme me evonu 1 muaj deri në 2 muaj që fëmiu po pat sa do që është vonu vaksina, pa tjetër prindi, po, pa tjetër prindi, në momentin kur e ka mundësin të kthehet në qendër mjekësore familjare me e marrë vaksinën. Po pa tjetër që vaksinat duhet të kompletohen, në bazë të kalendarit të vaksinimit, pa marë parasysh apo me vonis, apo japën me ku. Cila është arsyeja që kur fëmijët nuk ndjehen mirë, janë pak të ftohën, nuk merret vaksina? Po, organizmi, pasi që të merret vaksina, ka me u aktivizu për me kriju që atë imunitetin aktiv, artificial.
Fëmiu kur është i shqetësuar, organizmi vetëm është luftu me një shkaktor tjetër, atëherë është një ngarkesë, jo që është e dëmshme, jo që është gabim i madh me dhonë të njëjtën kohë, mirë po për mos më ngarkuar organizmin shumë, atëherë jepet në kohë të ndarës. Po, sepse po i bëjmë disa pyetje që nonave, kryesisht prindërve dhe baballarëve, po i shqetësojnë shumë sepse është një fakt që sa herë që e keni datë caktuar për dërguar fëmijën dikon, ndodh diçka ose një koll i lehtë ose një rrjedhje hundësh, ose është nga shqetësimi i madh i prindërve dhe gjithmonë është ajo dilema a duhet presim, a duhet ta vaksinojmë. Shumë pyetje me vend, meqense shumë nona i vonojnë fëmijët e tyre dhe pastaj mbesin mendojnë që nuk ka mundësi më u kthy prapë me i marrë vaksinat e njëjta. Sa do vonë, po më doj, nuk është vonë asë njëherë me e marrë një vaksin. Në klasën e parë, kur mirët doza e dytë e vaksinës të cilën e sharove shumë mirë që ka pas tendencë me u përfol për të keqë, por që u dëshmu e kondërta dhe studimet të mdhaja shkencore nga universitetet të ndryshme e kanë dëshmu të kondërta dhe kjo vaksin vazhdan tjetë po ashtu në kalendarin historik, në kalendarin e vaksinave. Kur mirët vaksina e klasës së parë, fëmijët të cilët janë duke marrë në terapi, sidomos ata që janë duke marrë antibiotik, nuk e marrin vaksinën dhe shtyhet për një kohë. Po. Shtyhet për një kohë deri në nëse fëmija është duke marrë antibiotik dhe nuk ka ndonjë sëmundje akute me temperaturë të lartë, atëherë mundet me marrë vaksinën. Antibiotiku nuk është kundërindikacion për me e dhani vaksinë. Mundet vaksin. Me e marrë. Po, mundet me e marrë nëse nuk ka një temperaturë ose një shqetësim akut në organizëm. Të kthehem prapë te mosha nivjeçare, okay. Nuk e përmenda edhe difterin, tetanosin, pertusisin, vaksinën okay. Antitepirin edhe vaksina kundër poliomielitit në formë të pikave. Po. Në të gjitha vaksinat ato japin kur i mbush fëmiu një vjet. Difteria dhe difteria është mundjeron, mundet me lan pasojë edhe të vdes fëmiu nga difteria, tetanosi gjithashtu, pertusisi është një smundje apo kulla e. Ka raste të këtyre smundjeve në Kosovë të tjerë. Pertusis paraqërisht 20 deri në 30 raste në veti kemi. Tetanos, po. Mirë, po fatmirësisht pri pas luftës nuk kemi pas asnjë rast të vdekjes nga pertusisi, me qenë se po zbulon me kohë dhe po trajtohen me kohë. A mund të njohim vetëm pak si shfaqet, çfarë simptoma ka kjo smundje? Po, është kulli i keq, kulla e mirë në popullat njën si kulli i keq. Fëmiu nuk merë imunitet nga nana në rrugë transplacentare dhe gjatë jetës intrauterine, prandaj fëmiu 2 muaj të parë nuk ka fare imunitet. Sa ti mbush 2 muaj fëmiu e merr vaksinën edhe fiton imunitet. Po ato 2 muaj të para ka mundësi fëmiu me u infektu. Vaksina kundër tetanosit, pyta ka pas raste tetanosit, kemi pas 3 raste pas luftës, është smundje vdekje pruse, sepse nuk intervenohet me kohë. Tetanosi shkakton spazm të muskujve. Të mund që bakteria Clostridium tetani është një bakterie shumë agresive, e liron tetanospazminën, tetanolizinën, që shkakton spazm në muskulaturë të gjithë organizmit, po dhe të zemrës, edhe ajo shkakton edhe vdekje, nëse nuk intervenohet me kohë. Fatmirësisht të dy rastet është intervenu me kohë, nga mjeku familjarë dhe nga infektologët është dhënë serumi dhe vaksina me kohë, ka shpëtu. Fatkeqësisht njëri për rasteve ka vdekë, se nuk është lajmëruar me kohë të mjeku. Edhe difteria gjithashtu edhe mundet me qenë smundje vdekje pruse, nuk kemi pas asë një rast pas luftës me difteri duke ju falendëruar. Çfarë simptoma ka difteria, si është? Difteria është kaktun disa plagza në tonzile, të cilat e ngulfatin traktin respirator, do me thonë në rrugët të sipër me të frymarës, shkaktojnë disa plagza pseudomembrana në i qujmë, edhe ato e ngulfasin fëmijën. Këto kryesisht faqen në ditët e para, apo te fushnjët, apo edhe jo, nëse vaksinohen. Me këta shkaktor mund është mu infektu të rjetën. Mirë, po ne i quim edhe smundje të fëmiri, se nëse fatmirësisht fëmijët e tanë janë të vaksinuar. Edhe nëse... Edhe nuk i kemi në qarkullim këto lloj shkaktor, po nëse janë në qarkullim, atër ka mundësi virusi me usilë në qarkullim, mirë po mos më infektu. Reziku është i atyre fëmijëve të cilët nuk janë të vaksinuar, të infektohen edhe të gjithë këto shkaktarë që i përmenda janë në qarkullim në shtetet evropiane dhe shtetet botërore. Do me thonë, fëmijët që janë vaksinuar, ka raste që mund t'ju binë këto viruse, por nuk ju mundohen, apo nuk ju bjenë nëse vaksinohen? Po, nuk mundet, asë një vaksin nuk mbron 100%. Po. Do me thonë, organizmi mundet më infektu. Por nëse është i imunizum, organizmi e lufton shkaktarën. A kthehemi te vaksina e klasës parë? Po. Te ishe duke thonë që nëse janë duke përdor antibiotik dhe nuk kanë simptoma, mund ta marrin vaksinën, në rast se kanë simptoma nuk mund ta marrin vaksinën.
A ka ndonjë lloj të medikamenteve që nuk është antibiotik, por që është ndonjë sëmundje kronike e fëmijëve që mund ta penalizojë mos ta marr vaksinën klasës parë? Varësisht prej vaksinës, janë disa kundërindikacione të secila vaksinë. Po, për shembull, te vaksinat e gjalla ne kemi me disa prej vaksinave janë të gjalla, te personat me imunitet të ulët që vuajnë nga imunodeficienca, atyre nuk ju hapet vaksina ose që kanë alergji ndaj një produkti në vaksin. Që është në vaksin. Dhe më thonë, ata lirohen nga kjo vaksin? Po, lirohen me në konsult me mjekun familial. Po, pa qeter, aja, gjithmonë, gjithdo gjë që bëjmë, në gjithdo herë, thamë në emision që asë një vendim, ne nuk duhet të marim, kur nuk është përgjithsia jona, sepse ne nuk kemi mjek. Ne mund t'i duham shumë, por nuk mund vendosim në anën profesionale, dhe pa qeter në konsultim me mjekun për kretë këtë vaksina që falim të rritash. Pas klasës parë, pastaj... Në moshën 12-13 vjeqarë, në klasën po, në fëmiu i merë prapë, vaksinën kundër poliomielitit, vaksinën kundër difterisë dhe tetanosit. Me qenë se tash është kjo vaksin pro adultis, dhe i që komponenta e pertusisit. Për poliomielitit nuk falem fare, është mbronë ndaj paralizës së fëmijëve. Paralizës? Po, paralizës. Do me thonë është një virus shumë kontagjios, për kapet me rrugë fekalorale edhe shkakton paralizë. Të një përqindje e vogël e fëmijëve, mirë po para luftës, që nga vitin 1995 nuk kemi pas raste me poliomielit, mirë po para vitin 95 ka qenë e dhëmshme kur fëmijët kanë shku në shkollë, kanë qenë fëmijë të rregull në shkollë dhe pas 2 ose 3 javë fëmiu ka ardhur me kolic në shkollë i paralizuar. Paralizë përhershme. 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 Në është një virus që shkakton paralizë. Një vaksin, në kalendarin e rregull fëmijët në Kosovë vaksinohen 6 herë me vaksinën kundër poliomielitit. I hapet rëndësie veçantë. Virusi është ende në qarkullim në përbotë dhe gjithmonë ekziston rrezikshmëria me u kthy prapë si virus edhe në Kosovë, edhe pse s'kemi pas raste. S'ka pas raste. Po flet për pas luftës. 1995. 1995. Kjo është lajmi i mirë. Megjithëse kur ju falenderoj duhet... vaksinën. Po, absolutisht. Çanta disha domethën, asnjëherë nuk duhet të rrim që virusi është zhdukur sepse kjo është duke menaxhuar nga vaksina. Në rast se nuk e marrim vaksinën, një virus mundemi tash me përmend variola vera, që është eradikuar. Në 1976 nga fillu, mu apliku vaksina, 1980-ën është eradiku si smundje. Apo? Edhe me, si pas organizatës botërore të shëndecis, deri në 2030-ën, do të harrohet. Nëse punohet në drejtim shumë, atë rast një fëmijë do të na vdes nga smundjet vaksin preventabile. Kjo është qëllimi, caku deri në 2030-ën, po shpresojmë që edhe ne në Kosovë do ta kemi një përfshirje mbi 95% të fëmijëve me vaksinim, që mos i kemi në rrethin tonë këto viruse dhe bakteri që janë të haruara tashmë. Kjo vaksinë do të futet te kalendari te fëmijëria e hershme me siguri në kur të vjen. Mirë, te 12-13 mbetëm po. Dhe ishe duke shpjegu për smundjet që parandalon dhe viruset që parandalon po, dhe duhet pa tjetër dhe ato të aplëcojnë. Pa tjetër. Do të thotë cila vaksinë japet për një arsye. Fillimisht merren vaksinat e para, pastaj japen dozat rikujtuese të vaksinës se tash popullata viçi den bazë të informata për vaksinën kundër Covidit, çka është booster doza apo doza rikujtuese. E rikujton organizmin që me luftu, me kriju më shumë antitrupa. Po. Të i rriqat sasin antitrupa të cilat i kanë organizëm. Të gjitha këto vaksina japen për me pas një imunitet një kohë të gjatë. Disa mbrojnë gjatë të rjetës, të disa organizma bjen imuniteti më herët. Pra nda japen këto vaksina të njëtat më shpesh që më e u kompletu imunitetin në organizëm. Edhe në moshën 18 vjeqare, vaksina kundër difterisë dhe tetanosi, si titeje, ipat, për të nëmbrojtu nga difteria tetanosi. Tetanosi sporet e tetanosit i kemi gjithkuh në natyrë. Prandaj secili ka atë përvojën që kur shkon te mjeku familjar ose te kirurgu me qep një plagë ose te një plagë tetanogjene e hapun, ka mundësi me u infektu me sporet e tetanosit, të cilat e tregova më herët patogjenitetin e Clostridium tetanit shumë të lartë edhe një smundje shumë e rëndë me një vdekshmëri shumë të lartë. Po. Në Kosovë është shumë e përhapur dhe vazhdon të jetë shprehje, po e them në gjuhën e popullit që të më kuptojnë të gjithë, lia e ujit, edhe është një fazë kur në një moshë kopshtet shkollat dhe përhapet. Në botë ka shtete të cilët ka vite e vite që nuk përballen me këtë virus. Është virus, është smundje e familjes, është një virus shumë kontagjios.
është smundje e lehtë virale. A marrë cila... ne vaksin për varicelën ose... Jo, për varicelën, po për lehen e ujit. Nuk e kemi në kalendar të regullt si vaksin, me qenë se është smundje e lehtë virale, edhe në të shumë të në rastet. Nuk lem pasoja dhe ashtu është lërsu që mos të futet në kalendar në regullt, me qenë se është smundje familjisë edhe... Në Kosovë shumica e kalojnë si fëmijë dhe fitojnë imunitet. Me gjithë se ka raste që e kalojnë edhe të rritur, ma dje me shumë vështirësi. Po, e vërtit. Të me dojnë, sa ma në mosh, ashtë më rande vështir. Kalojnë varicelën. Dhe është virus që vjen kur dënaj, të me dojnë, nuk është që mund të imponash ose... Kontagios, shumë kontagios. Të me dojnë, organizmi njerë kur e kalojnë e fitojnë imunitetë, nëse nuk e ka kalu si fëmijë, si smundja atërë në mosh kur e fitojnë e kalojnë shumë. Ty kur të ta kalojnë. Përveç vaksinat të cilat i kemi në kalendar që i përmende, tash kushtimisht e kemi edhe një vaksin që do tjetë në kalendarin tonë, si pas gjitha gjasave, është vaksina kundër COVID-19 dhe në shumë shtetet të botës ka filluar tek edhe tek mosha 12 vjeçare dhe tutje të jipet. Kjo nënkupton që me siguri do tjetë edhe ajo pjesë e vaksinave të rregullta. Po, diçka që ka dim deri tani, po, është ajo që jemi duke dhënë vaksinën në dy doza për me kompletu imunitetin edhe çdo 6 muaj nga një dozë përforcuese. Tani në Kosovë është dhënë edhe doza përforcuese apo doza e tretë, derisa në disa shtete kanë filluar me dhënë edhe dozën e katërt, në qenë se kanë filluar më herët me vaksinim edhe çaj 6 muajori ka kalu. Sipas lumtimeve të deri tanishme, kjo vaksin mbron deri në 6 muaj. Të disa organizma zgjatë edhe më shumë imuniteti. Ende nuk dim se a do të hynë si vaksin e regull sezonale, a do të hynë si në vaksin në kalendarën e regull vaksinimet, betet të shohim më përti që ka përdojnë. Me gjitha të duhet të respektojmë se cilin vendim që OBSH-ja dhe ku do në botë, se cilin shtetë që e bën për qytetarët e tyre, ta respektojmë edhe ne si qytetarët Kosovës, që të kemi kujdes jo vetëm për veten, por edhe shoqërinë që në rrethon. E përmendëm pak më herët doktorish hepatitin B, edhe mirët vaksina veçantë. Apo në popull a njëhet si verdhëza, ose po, sarilaku, po, a është e njëjta? Po, e vërtet është, janë disa lloje të hepatiteve, po, hepatiti A, B, C, D, E, mirë po më të shpeshtat janë hepatiti A, B-ja edhe C-ja. Për hepatitin C nuk kemi fare vaksin, për hepatitin B, vaksinën e kemi në kalendarin e regull të vaksinimi që nga viti 2002. Pa. Do me dhënë të gjithë fëmije që kanë lindë pas vitit 2002 e kanë marë vaksinën kundër hepatitit B. Një rezik i lartë është për grupë moshën që kanë lindë para vitit 2002 të cilët nuk e kanë këtë vaksinë. Është një smundje shumë e shpesht me një rezik shmëri shumë të lartë dhe me një vdekshmëri të lartë nga virusi. Ekzistojnë, si të mos grupe që kanë një rezik shumë të lartë, duhet pa tjetër të e marrin vaksinën nëse nuk e kanë marrë në kalendarin e regullt. Ne bojmë vazhdimisht apel të punëtorët shëndetësorë se janë vazhdimisht në kontakt me virusin e hepatitit B, gjatë inokulimi, gjatë punës, në kirurgji, gjatë lëndimeve, në punë me pacientët, sidomos edhe stomatologët edhe kirurgët, që të e marrin vaksinën, që të parandalojnë një smundje vaksin parandaluse, me qenë se vaksinave që e kemi në përdorim. Me që përmende që ka raste në Kosovë, ka raste shumë në Kosovë, edhe keqja e këtij virusi është që disa organizma nuk paraqitet asnjë simptom. Ato organizma e bartin virusin, e vetë nuk smuhet. Ne i quajmë si mikrobartës. Pastaj e bartin të tjerë. E bartin të tjerët. Në varësisht për organizmin, varësisht sa është virulent virusi, në varësisht sa ka imunitet organizmi, ashtu edhe kome reagu edhe patogeniteti i smundjes, kome qenë më tutje. Te disa persona e mbajnë virusin në organizëm fare, s'kanë simptome, te disa shkakton një hepatit fulminant, ne e quajmë që shkon deri te vdekja. Po për këta persona që kanë simptoma, çfarë simptoma kanë? Nashta që ti njohin pak. Po, pacient, pranda dhe quhet edhe verz, pacienti, virusi e sulmon mëlqin dhe pacienti e ka një zverdje të përgjithshme, zverdje të sklerave, ka një urin, ndryshimi ngjyrës o urinës, ne quajmë urin si ngjyrë të qajit rus, e cilës janë ngjyrë më të qeltë, këto janë simptomet e përgjithshme.
mirë po varësisht dalon organizmi për organizmi. Shpesh ne izbulojmë rastet me hepatit B gjatë dhanjes së transfuzionit të gjakut ose gjatë para se të intervenon në një intervent kirurgjik, atëre duhet patjetër të bëhet testi edhe për hepatit B, për hepatit C edhe për HIV. Aty zbulon rastet të reja që e kanë virusin, virusi rini qetë, po ka mundësi me rame të imunitetit të aktivizohet. Nëse se dim që se cilas mundje në zbulimin e saj të hershëm, rëtrajtohet shumë më lehtë. A ka zhvillim edhe hepatiti B? A ka kohë që mund ta zëmë më herët? Po, e para është ta parandalojmë me vaksin. Pa qeter, po. E dyta është ta parandalojmë me masa profilaktike. Virusi hepatitit B barten me kontakt seksual edhe përmes inokulimit, shiringave apo kontaktit me gjak. Këtë të stomatologu duhet të ketë kujdes se cili stomatolog të sterilizimin e instrumenteve. Në intervenime kirurgjike, gjithashtu ato e vetëm janë kushte elementare, bazike të sterilizimit të gjatë punës së tyre. Mirë po dhe gjatë kontaktit seksual të ne në Kosovë dhe gjithë kumë botë kemi rastit të shpeshta që personi tash vish nuk dihet që ka simptome dhe nuk e din që ka virusin në organizëm, edhe përhap të këtë tjere. Po, shu që duhet të kenë kujdes edhe në këtë aspekt. Por parandalimi është mbi të gjitha arma më e fortë. Qesi, suksesi në parandalim të këtëre sëmundje. Vaksinat tjera na nuk kemi në kalendar, apo ka edhe për të moshuar? Këtu e në vaksinat e kalendar tregut, që pise du më deri tani. Po, të tani janë vaksinat e sëmundjeve. Si pas indikacioneve epidemiologike, në varsisht në qëfar sezone, për shambull mundemi këtu me e përmend vaksinon këndër gripet sezonal, me qenë se si vjetë që kemi pas një sezon mjaft agresive të gripet, edhe vaksina ka pas mjaftushme, mirë po personat kanë marrë shumë edhe vaksinën kundër Covidit, dozën e 2, dozën e 3, pastaj kanë pas dilema nëse duhet ta marrin edhe kundër Covidit. Ose kohën kur me mas, ka pas shumë dilema, mirë po vaksinën e gripit është mirë se cili banori Kosovës me marrë, edhe pse grupet e riskut pa tjetër i referohet me marrë grupe, pa punëtorë shëndetësor, personat në bi 65 edhe me smundje kronike, 7 zonet edhe familjet me po, doktoreshme që e përmende këtë pjesë që kanë marrë dozën e parë, 2, 3 vaksinës kontrë Covidit, pastaj ka qenë edhe koha e vaksinës gripit, a ka në rrezik nëse i marrim afër njëra tjetërës disa lloje të vaksina? Për shembull, unë jam alergjin polen, nëse duhet ta marr vaksinën kundër alergjive, nëse duhet ta marr vaksinën kundër gripit dhe të Covidit, për shembull, kret, a ka ndaj kundërefekt nëse i marr afër njëra tjetrës? Po, varësisht çfarë vaksine e marr. Për shembull, vaksina kundër Covidit, me të gripit nuk ka qenë asnjë problem e marr në të njëjtën ditë ose afër njëra tjetrës. Okay. Vaksinat e gjalla nuk merren në distancë më të shkurtë se 4 javë mes. Çka nuk kuptoj vaksinat e gjalla? Vaksinat e gjalla, fillimisht nuk e shpjegova që vaksinat janë të gjalla ose të vdekura ose me engineering genetik ose tash vaksina me RNA. Okay. Vaksinat e gjalla i kanë virus të edopsuar apo të antenuar ose bakteri shkaktar të sëmundjes në vaksin. Deri sa vaksinat e vdekura janë virus apo bakterit e vdekura në vaksin. Që kjo është dalimin mes. Cile është vaksinë e gjallë, për shembull, përmendën një vaksinë gjallë që me vaksina kundër frutit, rubelës, parotitit është e gjallë, vaksina kundër tuberkulozës është e gjallë. Okay. Që ta kenë pak qartë afër cilën me cilën mos më e marr. Ndërkohë, e përfund sepse jemi në minutat e fundit, përveç këtyre këtyre vaksinave që i përmende, ka edhe shumë vaksina të smundjeve të ndryshme, të cilat na shoqërojnë, unë e përmenda alergjin, ka edhe vaksina tjera të cilat persona të ndryshëm për arsye të ndryshme i marrin. Edhe këto janë patjetër që obligim në bazë të gjendjes së tij, smundjes së tij. Varet prej gjendjes së tij, indikacionit epidemiologjik, indikacionit shëndetësor edhe sipas trafikut ndërkombëtar. Persona të cilët kanë imunitet ulët i kanë një grup të vaksinave që duhet me marë, që të mbrojnë edhe nga pneumokoku, meningokoku, hemofilus, influenca B, po, shumë e shumë vaksinat të tjera. Po, dhe për fund, doktoresh, një mesaj për vaksinimin e regullt, kalendarit regullt, dhe jo vetëm, ta përmendëm pa tjetër dhe vaksinën kundër COVID-19, sepse ende jemi në një fazë testuse të themi, sepse mund të kthehet të herdo për da.
Po, bëj apel edhe ndaj prindërve, edhe ndaj të gjithë popullatës për vaksinën kundër COVID që ta marrin dozën e tretë ose përforcuese ata të cilët nuk e kanë marrë, që të fitojnë një imunitet të kompletum, se asnjëherë nuk mundemi me qenë të relaksuar edhe pse nuk kemi shumë raste në Kosovë. Derisa vaksinat e rutinë të rregullta, bëj apel të gjithë prindërve që të vaksinojnë fëmijët e tyre, që të janë rahat, ta që fëmiu i tyre të ketë një jetë të shëndeshme edhe jetë të gjatë. Mbi të gjitha të shëndeshme, sepse ka shumë rëndësi ta kemi një jetë cilësore. E këto a kemi përgjithësi si prind që udhëzimet që janë edhe me leqë të mbrojtuna të shëndetësis, ti praktikojmë ashtu si shduhe dhe të mos marim përgjithësi tjera në kokën vete. Doktorish, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit gjithashtu. Shpresoj të ju kemi pra në studio për tema tjera, sepse shumë ka dilema të ndryshme, nuk është vetëm vaksina ajo që mund të trajtojmë bashkë në studio. Faleminderit shumë, gjithë një ishte knaci. Gjithashtu. Të dashur miq, po e mbyllim këtu bisedën me doktoreshën Edita për të kthyer së bashku me gazetarin tim Shëndrit Lumi për të folur për 1 majën, ditën e të punësuarve ose ditën e punës. Dhe pas bisedave që kemi pasur në studion e paralajmërova që së bashku me Shëndritin do të ndalemi tek 1 maji. Nuk e di a u keq kuptu në Kosova, në botë Shëndrit, veç të na festohet e në botë protestohet. Të na rajisht i kalim gumat. Po, a i ke kalim gumat e? Jo, alave. Jo, jo, kërë e kalim vogël është janë. Po, gjithmonë. Edhe u ka një loj atmosfere që e krijeshim si fëmijë, po tash ma jo, ka ku. Për ndryshe, po, dita e 1 majt, shënohet si dita e punëtorve, realisht në përbot protestohet mbi të drejtat e punëtorve, sepse kjo ditë në fakt është realizuar për të nga një protest që është mbajtur në Illinois për të drejtat të punëtorve që ata duhet të kufizojnë orën e punës në 8 orë. Pra qysh nga atëherë ne apo rregullat ligjet e punës e aranzhojnë orën e punës në 8 orë në ditë dhe 40 orë në javë. Kështu që prej asaj kohë në vitin 1882 kur është protestuar për të drejtat e punëtorve shënohet dita e 1 majit dhe njëherësh në të gjithë botën është ditë pushimi për të gjithë punëtorët, sepse po, sepse ata me gjasë jo me gjasëm, por duhet që të kërkojnë të drejtat e tyre, të protestojnë, të ngrisin kauzat të ndryshme për të mbrojtur nga keq përdorimet e punës apo të pundancëve dhe kështu tutje. Po, 1 maji është këtë vit në ditë të diele, a thonë Kosovë lidhen edhe të hanën për shemb? A është bajram? Edhe bajram, edhe 1 maj, janë dy ditë. Do të lidhet, ndoshta edhe martja pra po lekë. A lidhet edhe martja? Dita e Mërkurja dhe dita e mart, dita e Mërkurit, na pratet. Jo, përgëzoj sinqerisht. Ti nuk e ke për shemb ajden? Pason. Ne faktikisht do të mundohemi edhe ditën e bajramit që t'ju sjellim informacione të ndryshme. Sigurisht. Kështu që po është ne punojmë me kënaqësi edhe ditët e festave dhe krejt të ngjarjes sepse është punë. Shumë shpesh kjo është nga realitetet që na ndodh sidomos neve gazetarëve. Kur ka festa, siç është festa e Bajramit ose çfarë do lloj feste, është Viti i Ri ose secila festë që shënohet. Ai kalendari festave. Që është i madh, na punojmë edhe çdo herë nuk na kuptojnë familjarët edhe unë çdo herë kam një përgjigje. Kur po jep pushim apo kinçja me kshir televizorin po, çfarë do me kshir nëse na punojmë? Domethënë na kemi pushim, kështu që na duhet me protestu edhe dilën apo. Faktikisht sot orari i transmetimit pra që po jepet emisioni është të shtunë dhe nesër është dita e punëtorëve, 1 majit, kështu që ne ju bëjmë thirrje, dilni, protestoni nesër dhe ngrisni kauzat tuaja, që në fakt janë të drejta që ju takojnë, vetëm të kërkojnë që të zbatohen nga pundancit, po unë kisha dashur me përmendë dhe shumë, Kosova ka në veçfaqet e tyre pra qeveritare apo institucioneve tona, të gjitha ligjet janë të postuara dhe vetëm ja gjë që ndoshta do i kisha
dëshiruar rekomandu për të tjerët që përna ndjekin tani është që t'i ledzojnë, që të dinë se çka ju përket dhe çfarë të drejta kanë realisht, sepse në praktikën time çdo ditë balafaqohemi me gjithë çka, mirë po në rastet të tila kur neve në abuzohet e drejta për ndonjë gjë pa marë parasysh, thjesht nëse jemi të mirë njohur nga ligjet, atëherë mundemi me reaguar dhe me umbrojt, sepse thjesht është diçka jo ligjore nëse neve na kundërshtohet një e drejtë. Se cilin nën që shënohet në ligjet të cilat janë të publikuara, ne që t'ju publikojmë të gjitha. Sidomos për shembull nëse jeni të sëmurë dhe ju kesh përdoret pushimi ose nuk ju jepet pushimi ose kesh kuptime tjera, se cili ligj, se cili nën që lexohet ju mund ta përdorni dhe është e drejtë juaja dhe zbatohet. Në fakt, nëse i dim. Po dal pak prej një majt, po e tregoj një përvoj interesante që më ndodhi një ditë në një prej dyqaneve të mëdha këtu në vendin tonë. Me qënë se ligjet e konsumatorit dhe blerësit janë të gjitha të postuara aty, duhet të dinë se mali i cili blehet mund të kthehet dhe ka procedurat të cilat janë të renditura në rastet, sepse të shumica e dyqaneve të ne nuk e kthejnë malin, nuk i kthejnë parat, ka forma jo le malin, mundesh me marrë diçka tjetër, mirë po, në drejta e konsumatorit në ligj, do t'ja gjejmë dhe do e postojmë edhe në portalin tonë, se ka të drejtë mbi brenda afatit prej 30 ditësh, në varet edhe prej sektorit se ku është, nësë është teknike bardha, apo është robë, apo diçka tjetër, dalon mirë, po ka mënyra të këthimit për se cilin produkt. Dërsa, kjo shembull që e mora është se ku shkova në dyqan, desha të bëj këthim, nuk mu lejuan, në momentin që unë e përmenda se ligji konsumatorit vlen dhe nuk e pash që keni qip diçka, për shembull, një proklamim reklam që mu më paralajmëron paraprakisht dhe u morëm vesh që duhet me këthi produktin edhe me zbatu ligjin edhe kjo ke shumë mirë. Kanë me ndu bëllon gazetor, kjo na qenë televizor. Jo, po thjesht, base ka shumë njerëz të cilët nuk i din ligjet dhe nuk i din të drejta, do t'ishte mirë që t'i njohin, por edhe t'i zbatojnë të njëjtën në kohë. Pa tjetër. Faleminderit shumë Shëndrit për këtë informacion. Faleminderit ty Sara. Urime një maje. Faleminderit shumë, shihemi nesër punë. Po vazhdojmë te rubrika e rregull të emisionit ton, rubrika me lezeshme, magjikët. Shëndriti sot e ka të ftuar një futbollist. Magjikët, ti nesër për një maj ku je? Unë nesër për një maj jam të Djelza Kulgeci dhe basketbolisti Fisne Krogova edhe është një super biset me ta. Edhe në ora 17. 17, po. Por do shkojmë e magjikët. E promeq pas bisedave në studio ku ishin tëftuar rritë e Sarandës edhe bashkë shteluam qështjen e një majt, është koha për rubrikën magjikët ku unë për juve, sot kam tëftuar Marin Shehun. Përshëndetje, Marin. Përshëndetje. Mirë se erdhe të emisioni Familia Jonë. Falënderit. Apo ke emisione pak apo jo? Po pak. Pak, po. Atër, Marin, unë kam ftu se ti e një futbolist të shkëllqyër edhe një pianist, edhe kemi na fol pak për këto dy talente që ti po i zbaton. Mas pari, po i tregojmë publiku se sa vjeq është Marini? Unë jam 10 vjeq. Në shkollë, shkon? Po. Nëse në shkollë që kanë? British School of Kosovo. Dhe jenë në klasën e? 4. Në klasën e 4. Qështë për shkonë në mësimat? Mirë. A e konë sot shkollë apo e ki pasë pushim? Kom qenë shkollë dhe ishë kom pasë medalë qështën e kohës. Oke, cila lënë të po të pëlqenë ma shumë? Matematika. E pse? Matematika shumë e shtirë? Jo, shumë e letër, se dhe më pëlqenë puzzles me i bo, se matematika është si një puzzle. Matematika është si një puzzle. Cile a ka qenë e zgjidhja ma e fështirë që ti ki pasë ma shumë problem matematikë? Njerë e kom pasë shumë fështirë me mësu stimin, po e mas ne e kom mësu shumë letë. Okej. E përveç matematikës në një lënë tjetër, ma e preferu nëse matematika jo? Më pëlqenë geografia, po s'kena fillu me mësu alo. Okej. Pra, kur të fillu me mësu, do më thonë kime po adhe krejtë hapsirën, planetet, kam e të pëlqyë shumë për besoj. Po dalim pak ka muzika, ku ti ki pasion pianon. Po. Nga të rego pak ma ti, për nga u inspirove për me ushtru pianon?
Unë jam i nëshperu prej të pa video në YouTube edhe të i pa njerës që shqibin pianos. Edhe pas taj ke fillu me mbajt kursin e pianos. Po. Të kush ku pa, pa mban? Të si a dafin. Sa her një avë shkon? Shkoj dy her një avë, është si dy her një avë, po e maj si një blok. Or blok. Okej, okay. Që sa vite të e ushtron pianon? Unë që dy vite e gjysë e ushtroj. Ok, Ana, të regon pak cila pjesë e pianos, qka të pëlqen ma te për të pianon? Më pëlqen ma shumë të kur mësej vepra që më pëlqen tingulli edhe që nuk janë shumë zërshme. Ja, po, cila vepër të ka pëlqy dheri tash ma shumë te? Furelisa. A edhe e luan përbesoj mirë, paga vive. A ke ndo një video që me na dërgu pas taj, na me publiku të portali familja jonë? Po. Okej. Okay. Tash që dy vite ti të regove që po merësh me piano edhe në të ardhmen a pretendon me shkru vepra të tua edhe me lujt në piano me muzikën tone? Ndu me shkru vepra për piano edhe me shkru vepra të mira. Okej. Okay. Përveç muzikës ti edhe një talent tjetër e ke që është në sport. Në cilin sport? Futbolli. Futboll. Okej. Okay. Na të regove sa vjet merësh me futboll? Me futbolin mirëm që 4 vite e gjysë. 4 vite e gjysë, në qëka të pëlqen cëla pjesë në futbol më tepër? A jem mbrojtës, a jem sulmues? Ja, mbrojtës edhe më pëlqen kur gjysë më fiton. A po, a? Okej, okay, me qënëse jem mbrojtës edhe ki një rol të shumë të rëndësishëm në kip, sa shpesh lunë futbolin dhe atë ka ra, pra me qenë ti shpëtimtari ekipit në mbrojtje? Unë shkoj dy herë një avë me ushtru, okay. Edhe për lojt në karon një herë, po gjithmonë luna bashkë edhe krejt e bojmë si ekipë. Okej, okay. Futbol luan në Prishtinë, po. Edhe je në cilin klub futbolistik? Kurda. Okej, okay. A kime marrë pjesë në gara tash, a keni loj me ekipe? Na treko pak më tepër për futbol. Kena pas loj pak më herët, po kena loj në gjitho një 4 mujse që jena ma të vogël, kur rritëmi më shumë, fillojna me ma shumë loj në muj. Po, kombëtarja e Kosovës, cili lojtarë të pëlqen ma shumë? Rashica. Rashica, e jashtë Kosovës, ekipet e huaja? Pëlqen Liverpooli, edhe lojtari në Liverpool pëlqen Trent Alexander-Arnold. Okej, okay, pra ti frimzohesh edhe nga ekipet e huja edhe, a kime na përfacu në futbolin e kombëtarës? Po. Okej, okay, pra përduhesh me punu shumë, apo? Cilat janë ato dëshirat që ti ke pas që shi vogël edhe ke thonë që kur të rritë na ka më bo që kjo që kjo? Unë kom pas dëshira që kur të rritë me lytë pianu në mirë, edhe që me lu futbol për Kosovën, Shqipninë ose Maqedoninë. Okej. Okay. Momentet pra tash kur fillove me lujt futbolin edhe jetu shku dyherë në javë, apo ki ko me imri edhe pianon edhe futbolin edhe shkollën? Po kam kove që shumë e lodhshme. Êshtë e lodhshme shumë? Po. Ta besoj. Përveç këtyre hobive apo futbolit e pianos detyrimisht, ti duhesh mu përgatit edhe për shkollë dhe me i bo detyrat. Sa kohë merr mësimi, pra a i bën detyrat me rregull edhe a shkon i gatshëm gjithmonë në shkollë? Shkoj i gatshëm gati krejt kohëve, veç do një herë muna me harru nëjsen. Okej, okay, qka ke harru mas shumë ti? Librat mi marë. Okej, okay, po. Okej, okay, me qënë se ti e the që ki lujtë edhe veprën e Elizës pra në piano, cila është një vepër që jetu e mësu tash edhe që ki me bo së shpejti? E tida. Okej, apo do këtë e fështirë? Jo, nëse e praktikoj. Okej, okay, apo e praktikojnë shpesh apo jo? Ka njëherë. Ka njëherë. Cila është koha maj mirë për me lujtë piano? Për mu është para gjumit. Para gjumit, sepse? Në lënë me fletë ma letë. Okej, okay, pra është një moment relaksus për ty. Ndërkohë për futbol, kur e gjenë kohën për me ustërvit? Gjëtë ditën. Gjëtë ditën? Edhe para shkollës, edhe mas shkollës, edhe krejtë? Po. Okej, okay, cili është mesazhi atë për shoqërinë tënde?
që gjithmonë me i ndik ëndrat edhe kur me thonë që s'me me bo diçka, se nëse thu s'me nëshme me bo vetë. Okej, okay, një mesaj shumë i mirë. Maren, unë të falenderoj shumë që ti ishe pjesë e emisionit Familia Jon, të rubrika Jon Magjikët. Falenderit. E promet që ishte ky Marin Shehu, na tregoj shumë për pianon, futbolin dhe talentin e ti. Ndërko, me neve bashkë të takoheni, nesër faktikisht me Sarandën, të takoheni të Djelza Kulgeci nga ora 17 në televizionin Kanal 10. Por, para se të ndohemi, duhet i përmendim edhe bashkëpunëtorët e emisionit tonë, që është Qumshtoria Vita dhe Fabrika e Mobiljeve Graniti. Deri javën e ardhshme, bashkë mirëmbeqi. Familia jonë mundësohet nga Fabrika e Mobiljeve Graniti dhe Qumshtoria Vita. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Hej, apo do një msafir? Lëqe e veç pak venin. E ke veç pak qatë gotë. Ljargo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketim një litërsh. Me safiri që...